Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Bini, Kava, Interex dhe Vala. Edhe dy persona të tjerë janë ftuar sot nga prokuroria speciale për si quhet ose si po thirret intervistim, duke quar në 6 numrin e përgjithshëm që nga java e kaluar kur filluan të shohen ftesat për intervistim të ish pjesëtarëve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Në anën tjetër sot është deklaruar edhe kryeministri i Kosovës zoti Ramush Haradinaj, i cili ka thënë se edhe nga kjo gjykatë do të dalin lufta e UÇK-s do të del e pastër, por ka bërë edhe thirrje që ata që ftohen të mos i shmangën drejtësisë dhe mos ta turprojnë Kosovën. Në anën tjetër ka edhe reagime të shumta derisa njëri nga të ftuarit për intervistim ka thënë se nuk do t'i përgjigjet prokurorisë dhe e ka lëshuar shtëpinë siç kanë raportuar sonte mediat. Për diskutuar lidhur me gjykatën speciale, kam ftuar sonte deputetën e Kuvendit të Kosovës, zonjën Ngalimete Musliu, deputetën nga PDK, mirë se erdhët. Është ish deputeti i PDK-s, i shefi i LDK-s, i shefi i shtabit të UÇK-s për zonën operative të Llapit, zoti Nureddini Vishi, mirësardhje. Drejtori i Fondit për të Drejtën Humanitare në Kosovë, zoti Bekim Blakaj, mirësardhje për ju. Si dhe avokati zoti Besnik Berisha, mirësardhje. Dhe para se të fillojmë me bisedën në studio, do të shohim edhe një intervistë që reporteri Ariona Xhikolli ka zhvilluar me zotin Hysni Gucati, kryetar i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s lidhur me temën në fjalë. Një ndër çështjet më të përfolura në Republikën e Kosovës prek pikërisht kategorinë e veteranëve të luftës. Janë thirrjet e fundit, janë thirrjet që u bën ditëve të fundit për gjykatën speciale dhe për të diskutuar për këtë me mua sot është kryetari i organizatës veteranëve të luftës, zotri Hysni Gucati. Zotri Gucati, janë bërë thirrjet e para për gjykatën speciale, si e vlerësoni ju, si e vlerëson organizata që përfaqësoni ju? Po është e vërtetë që ne kemi dëgjuar para 3-4 ditë që në bë thirrjet e para. Jo vetëm 5 thirrje, po ka më shumë thirrje që tash për çdo ditë do dalin emra të ndryshëm. Ne e kemi pritur shumë keq, edhe për organizatën e veteranëve të luftës, kjo gjykatë është raciste. Kur them raciste, kam argumente pse them. Është gjykatë raciste për arsye se kjo gjykatë është e njanshme. Është vetëm për pjesëtarët e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, jo për ata të cilët kanë bërë krime serb, që kanë bërë krime në Kosovë apo dikush tjetër. Kishte kjo gjykatë vendore, speciale, ne me dëshirë më të madhe do ta kishim pranuar. Për organizatën e veteranëve të luftës kjo është e papranueshme dhe do të jetë e papranueshme prej fillimit që kemi reaguar me kohë. Ju jeni në ngjarje që në vitin e kaluar kemi bërë një peticion, kështu që kjo gjykatë është e papranueshme dhe unë ju bëj thirrje gjithë aty në shokëve të mi. Që kësaj gjykate mos ju përgjigjem fare hiç. Ju thoni që mos t'i përgjigjen gjykatës. Po. Ftesës së gjykatës speciale. Ftesës. Çka mund të ndodhë tutje? Unë besoj se mund të ndodhë edhe me dhunë ti morin. Ne jemi vetëdijshëm për këtë punë. Po arsyeja pse thonë ne mos i përgjigjem fare. Para arsye se kjo është vetëm e njanshëm, thashë më herët. Është vetëm për pjesëtarët e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Kur unë di se gjitha persona, ta komandonta që janë ftu, deri më tash, se këta kanë ftesa, ne nuk e dim a janë cilësinë e dëshmitarit apo janë cilësinë e të akuzuar, ne nuk e dim ende. Po pa dallën çfarë janë, është e papranueshme për arsye se ne nuk i kemi pas atë mundësi as për krimet luftës, pas për gjenocidin, por ne kemi qenë një luftë të drejtë. Gjitha komandona që janë shtum, Eremi, Samilo Shtoku, dhe gjithë të tjerë që kanë, unë besoj se këta do ta mbrojnë Ushtrinë Lirimtare të Kosovës, po do ta mbrojnë edhe vetë me dignitetin më të lartë. A mund të presim ndonjë aktivitet nga organizata që përfaqësoni ju në të ardhmen? Po këto ne për momentin jemi dalë një varforme në pozicionin maç, që thonë sikun sa. Arsyeja pse se në parlamentin e Kosovës pikërisht kanë qenë shoktuar se të kanë votuar këtë gjykatë. Dhe ne na kanë qitë një sot shumë pa të lakmueshme. Po ne të bëu analizë, të bisedu që për të ardhmen çfarë do çfarë veprime do të marrim. Çka nëse po vërtetohen ato akuzat të gjykatës speciale? Unë nuk besoj se do të vërtetohen, se ne kemi dëshmuar më herët me gjykatën e Unmikit, e Uleksin dhe gjykatën e Hagës që ka qenë para të Unmikit. Dhe kështu ne kemi vërtetuar pafajësinë tonë. Ka qenë ish kryeministri, vërtet Ramush Haradinaj ka qenë, Fatmi Lima dhe shumë tjerë që kanë qenë gjykatën e Hagës dhe është vërtetuar pafajësia jonë që ne kemi bosë luftë drejt. Dhe është vërtetuar në gjykata tona, është vërtetuar në gjykatën e Uleksit në kohën e fundit, ku
kanë qenë burë, Samiri Shtaku, Suleman Selimi, Jerdi Moku, gjithë që kanë qenë burë, edhe këtu është vërtetu pavajësia. Dhe ne për arsye besojmë fuqimisht se kjo gjykatë do të dështon. Gjithmonë do të dështon kjo gjykatë. Arsyeja pse do të dështon, se këta kanë arritë të morën disa dëshmitar, që unë do t'i quajnë thujza bashkëpunëtor të armikut, dhe disa dëshmitar që fare s'kanë qenë kosovëq. Kjo unë besoj se kjo gjykatë do të dështon. Qëllimi tjetër, qëllimi është të barazojë luftën në shqiptarët Eduard Kosovës me luftën kriminale që ka bërë Serbia, kriminalet serb që ka bërë në Kosovë, paramilitarët serb që kanë bërë gjithë ato masakra. Dhe dëshirojnë që luftën e UÇK-s, luftën e pastë të UÇK-s, ta barazojnë me kriminalet serb të binë në nivel. Kështu që ato këtë kanë, gjykata ndërkombëtare, apo nëse në gjykatë tjetër që të ndonë, po shkot që luftën që Eduard Kosovës nuk mund ta barazon me krimet që ka bërë Serbia, se ne s'kem bërë krime. Këtu është vetëm sa për të Serbinë, epshet e Serbisë të shnoshin këta dhe mendojnë me atë arsye që neve na barazojnë me ta. Si është në këtë rast qëndrimin e qeverisë kryes kryeministrit Haradinaj, reagimin e tij ndaj thirrjeve të para që u bën për gjykatën speciale? Po kryeministri ka dalë në reagim, promo kanë përcjellur ne, që unë përshëndetje kryeministrin me atë reagim, se edhe ai vetë ka provu këtu gjykata ka qenë vetë. Në ato është mirë që ne këtu mos i morëm aq fort nga shpirti që bombastike që thonë, dalim me reagime shumë të shfaqësane, që kryeministri dinë se gjitha komandantë do dalin pa fajshëm. Dhe lufta e ushtrisë do të dalë e pastër si luti. Unë këto besoj se kryeministri këto ka menduar dhe mendon kryeministri këto. Jo që duhet ta mbrojë kryeministrin unë. Se kryeministri vetë ka dalë pa fajshëm. 2 herë 3 ka qenë gjykatën e Hagës dhe ka dalë pa fajshëm. Fatmelima pashtu ka dalë pa fajshëm. Edhe ai beson shumë siç besojmë ne, organizata veteranë luftës dhe veteranë, edhe kryeministri beson në këtë pafajësi. Edhe ai e din që kjo gjykatë është vetëm sa për epshet e Serbisë, jo për diçka tjetër. Ndashim një intervistë të shkurtër me përfaqësuesin e shoqatave të dalja nga lufta, pra të veteranëve, dhe një historik të shkurtër se si u ndodhi gjykata speciale për Kosovën. Zonja Ganimete Musliu, ju jeni deklaruar dje në rrjetin tuaj social Facebook. Keni thënë se s'ka gjykatë që do të njollos generalet. Ju po ashtu keni refuzuar edhe që të votoni për amandamentet, pra çka po ndodh tash? Qëndrimi im është i qartë, po besoj që nga data 23 prill e vitit 2014, kur në Kuvendin e Republikës Kosovës për votim na erdhi letërkëmbimi në mes baroneshës Ashton dhe presidentës atëhershme Atifete Jahjaga, që ky letërshkëmbim i hapte rrugë bërjes së gjykatës speciale. Unë qysh atëherë kam kundërshtuar dhe kam marrë qëndrimin tim konsistent kundër gjykatës speciale. Atëherë dhe tani mendoj që është një gjykatë e padrejtë, duke pas parasysh që këta akter ose këta persona të cilët janë të thirrur deri me tani të paktën, po edhe që pritet të thirrën, kanë kaluar nëpër procese të ndryshme gjyqësore brenda Kosovës, kanë mbajtur edhe burg, janë liruar të pafajshëm pastaj pas 5 vite, 4 vite kështu me radhë. Dhe ajo që ka po ndodhë tani nuk po ndodhë diçka e papritshme faktikisht. Nuk po ndodhë diçka e re, vetë fakti që në Kuvendin e Republikës Kosovës është votu gjykata speciale. Ne kemi ditë që herët apo vonë kjo gjykatë do të filloj procedurat e saj. Reagimi im dje ishte konform qëndrimeve të mia faktikisht. Dhe po prapë rrimrapa saj kur kam thonë që nuk do të mund të njollosen, duke pas parasysh që kohëve të fundit këtyre njerëzve, përveç gjyqjet në gjyqësor ose në përburgje që kanë vujt dënimin, në një farë mënyrë është duke ju bërë edhe një gjyq publik. E tham këtë duke pas parasysh që keni pa emisionet të shumta televizive, komentet të shumta në rrjetet sociale,
që faktikisht ngrisin lloj-lloj teorish konspirative, lloj-lloj akuzash e aktakuzash. Më vjen shumë keq që qytetarët e Republikës Kosovës ende edhe sot e kësaj dite nuk e kanë të qartë që këta njerëz që po ftohen për gjykatën speciale në këtë rast, nuk po ftohen për krime ekonomike, nuk po ftohen për korrupsion, nuk po ftohen për vepra të cilat kanë dëmtu shtetin e Kosovës ose taksa paguesve kështu me radhë, po ftohen për diçka që tashmë e kanë dëshmu disa herë për procese të ndryshme që janë të pafajshëm dhe nuk kanë fakte. Andaj mesazhi im dje pak a shumë shkonte në drejtim të atyre linçuesve, të cilët nuk po kursejnë në asnjë mënyrë dhe në asnjë moment në rrjetet sociale, po edhe në disa studio televizive. Nëse vetëm i keni Po linçojnë çka po thonë sipas jush? Vetë fakti, nëse keni pa disa debate televizive që nuk po du sot të përmende emisionin e juj me emra, do t'ju thamë kur t'jam përballë tyne, por kur i ndëgjon akuzat e tyre, definitivisht aty ki material mjaftueshëm për me ngrit pastaj edhe aktakuz. Unë nuk e di ata njerëz të cilët e marrin guximin dhe kanë aq vendosmëri dhe besim që të ngrisin tezat e tilla. Dhe unë mendoj që gjykatat nuk du të punojnë mbi supozime dhe mbi hipoteza. Ata duhet që të marrin vendime mbi anën e fakteve dhe argumente. Vetëm çka do të ketë ndodhur, sigurisht dëshmit janë mbledhur më herët. Nuk pritet që në studio televizive të thuhen. Unë e pajtohem plotësisht me këto çka e thuti. Unë uroj dhe shpresoj që gjykatat vërtet kenë fakte dhe dëshmi. Mirë po deri sot neve na ka dëshmuar e kundërta. Me gjykatat e deri tashme. Me gjykatat e deri tashme. Dhe unë nuk shoh ndonjë dallim nga gjykatat dhe gjyqjet e deri tashme që mbo me këtë. Pse e tham këtë? E tham sepse ju e dini shumë mirë që nga viti 1999, do thotë ne kemi pas fillimisht administratën e Ulmikut dhe sa i përket gjyqësorit ose drejtësisë, Kosova pak ka pas ndikim në ato land ose në gjana tilla që të ketë mundësi, po mendoj që të mshef diçka ose të sajoj diçka. Ndërsa pastaj kemi pas shpresë shumë të madhe dhe jashtëzakonisht të madhe, besim të madh kur ka ardhur edhe Uleksi, dhe këta njerëz nuk kanë kalu në procese komplet të vendorëve. Këto kanë kalu komplet në procese të koordinuara edhe të udhëhequra nga ndërkombëtarët. Vetë fakti që kanë kalu këto procese në përduar të ndërkombëtarëve, unë mendoj që kjo gjykatë është një gjykatë e padrejtë dhe ajo që po e shoh qasjen në këto ditët e fundit ose në këto javë të fundit, më me thënë një javë 10 ditë, sinqerisht e them ma shumë gjanë në një luftë speciale se sa thirrje për një gjykim special. Mirë, po thirrje në intervistim, ju s'keni dyshim se kjo është një eufemizëm, një për ti marë? Adriatik, unë e kam përcjell me vëmendje deklaratat që kanë dalë qoftë prej avukatëve dhe qoftë prej personave të cilët deri më tash janë ftuar. E kam lexuar edhe një intervistë të zotit Ibishi sot atje kur ishte. Sinqerisht edhe ftesa ndaj këtyre personave është shumë konfuze dhe është shumë e paqartë. Ka kriju, tash unë nuk e di se unë nuk jam personi i ftuar ose intervistuar ose që do t'jem, por nga ajo çka keni një mik të ngushtë zotin Ljushtak. Nga ajo çka unë po lexoj edhe çka unë po shoh, do të thotë është pak e krijon një farë konfuziteti dhe lëm për dëshiru. Lëm për dëshiru edhe për të keq kuptuar pastaj. Unë pres që edhe në këtë sfidë me cilën do të përballen krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, do ta kalojnë me sukses që kanë kaluar gjitha proceset deri më tani. Dhe thjesht duke i njohur përse afërmi, unë e njoh karakterin e tyre shumë të fortë, edhe krenar, dhe po shpresoj shumë. E njihni gjithë që janë ftuar për intervistim deri tash? Tash pak a shumë Kosova është shumë e vogël, edhe pak nëse hin me hulumtu se cili mundet me dalë edhe fare fis. Kështu që unë nuk më thonë që se nxjoremin, sikur që nuk më thonë nuk e njoh Samiun ose Sulejman Selimin. Aq më tepër me ta që më ka ra me bashkëpunu edhe në procese ndryshme pas luftës brenda Partisë Demokratike ose organizimeve të ndryshme Sulejman Selimi në Kosovë. nuk e kanë ftuar.
Jo, nuk e kam ftuar, por Sulejman Selimi është në burg tani. Mos shkaktojnë konfuzion. Cili është ai dallimi, kurse ai është tani veç është në burg për një diçka të tillë, dhe ju e dini shumë mirë deklaratat që kanë dhënë edhe avokatët e tij, edhe avokati i popullit dhe të gjithë, që është duke ju bëni e padrejt e jashtëzakonshme Sulejman Selimit, duke mbajt edhe pa procedurë këtë kohën e fundit. Kështu që po tham, uroj dhe shpresoj që edhe në këtë proces Kosova dalë faqebarë siç ka dalë deri tani, por tendencat duken nga një kanë vështrim i imi, po edhe i shumë qytetarëve të Kosovës, tendencat tregojnë diçka tjetër dhe thjesht është një lloj lufte speciale për denigrimin e këtyre njerëzve dhe thjesht e këtij faktori që për mendimin tim e ka dëshmu vetën dhe e ka tregu vetën në kohën kur më së shumti ju ka dash Kosovës kontributi tyne. Prandaj, edhe njerë po tham, duke njoftë karakterin e tyne të fortë dhe krenarinë e tyre për luftën që e kanë bë për shtirimin e vendit, unë po besoj shumë që ata kanë me kalu shumë mirë edhe kanë me përballu me lehtësi këtë sfidë, duke u bazuar gjithmonë në vërtetësinë e tyre deri në tani të vërtetësinë e pafajësisë e tyre në procese të ndryshme. Zoti Berisha, si e pat ju që po vinë për intervistim, pra, të është një formë butë që të mos ketë ndoshta trazira me kemi pyetur shpesh, ka pasur parashikime ndryshme se mund të shkaktohen trandje në Kosovë. Si po shihni këtë? Para se të përgjigjem këtë pyetje, po habitem se po çuditemi që gjykatat ose dhomat e specializuara që ne po quajmë gjykatë speciale filluan më në fund se vepruari ose dolën në skenë. Në momentin që është aprovu ligji, në momentin që është kriju kornisa kushtetuese. Ka pasur edhe tillë në Kosovë që i kanë vënë dyshim a do të funksionalizohen ndonjëherë. Në mënyrën se si kanë operu dhe në diskrecionin që e kanë shfrytzuar, në mënyrën e heshtur që kanë operu, disa kanë mendu që për shkak të kombinimeve, për shkak të zgjedhjeve, për shkak të mundësive të prishjes së stabilitetit të së rendit dhe qetësisë publike, ta mund ta shtyjnë misionin e vet, pasi se nuk ka qenë e logjikshme, besojmë të pritet që do të përfundojnë pa e fillu. Ajo që ka unë duhet pajtohem me deputetën e nderuar dhe mos pajtohem me deputetën e nderuar po ashtu, është se është fakt se të gjitha emrat e respektuar që u përmenden këtu, e që gëzojnë një prezumim pafajësie sepse kështu janë ligje dhe kushtetuta, disa janë gjyku me gjykime të kundërligjshme, po më në fani të formës prerë që janë konfirmuar ligjshmëria e lirimit të tyre, po megjithatë kanë me krime të pazbuluara. Pra akoma kemi palë të dëmtuara në Republikën e Kosovës, të cilët nuk kanë marrë përgjigje për krimet e kryera. Qofse zoti Haradinaj dhe të tjerët janë liru, zoti Limaj po ashtu dhe shumë zotrin të tjerë që ju kanë nështru, kjo nuk do të thotë që këta janë kryerësit e veprave penale, po me vetë faktin që akoma ka të dëmtuar që po ja mësyn dyrëve të gjykata për të kërkuar drejtësi, nën kupton që ato krime potencialisht kanë ndodhur, kryes mund të jetë kushdo qytetar i Republikës Kosovës. Tani, gjykata por s'mund të themi se janë bërë krime. Ja, absolutisht ja. S'mund të them sepse janë njerëz që mungojnë sot nga lista gjallë. Do thonë s'mund, është bile menajon që është e padrejt, themi. Ne nuk duhet kemi frikë ballafaqohemi me atë çfarë ka ndodhur, ne nuk duhet kemi frikë nga gabimet tona që i kemi bërë, nëse i kemi bërë dhe nëse kanë bërë të përgjigjen ata që i kanë bërë. Unë nuk mund ta pranoj asnjëherë se në testin e drejtësisë është vu ushtria qërimtare e Republikës Kosovës. Unë jam jurist, besoj disa parimeve pavarësisht, nuk mund ta quaj gjykatën e padrejtë përderisa gjykata akoma nuk ka sjellë as edhe një vendim. Procesin e krijimit të gjykatës, legjislacionin që mënyrës e formimit e legjislacionit, mënyrës e detyrimit për ta votuar dhe shumë çka tjetër, po mund pajtohemi që është padrejtësi, mund pajtohemi që është e njanshme, nuk pres asnjë qytetar të Republikës Kosovës dënohet për krim ekonomik e as për korrupsion, sepse gjykata ato krime nuk sankcionohen me konventen dhe ato krime ligji jo vetëm i ka parashkruar, po i ka varros. Flasim për 2000-ën, jemi në 2019-ën pothuajse tani. Prandaj pritshmëria e qytetarëve të Republikës Kosovës nuk duhet të jetë që ata që nisen me shku në selinë e dhomave socializuara në Hagë për të përgjigjur në çfarë do cilësie që janë, nuk janë për një krim tjetër përveç për krimet që bien ndesh me konventën, pra që njohim ne në zhargonin e përditshëm, krimet luftës.
Tani, ka fillu dhomat e specializuara me një masën më të butë për sigurimin e prezencës së një personi i cili është me interes për ato dhoma, mendoj që po. A është e drejt? Absolutisht po. Pra, kjo t'jep me kuptu pra, që ka një dizajn aty pse po ndodh. Po jo, po këto janë masë në thirrja, fletë ose ftesa që i dërgohet një personi është paraparë me masat për sigurimin e pranisë dikuj. Elementi i parë i dërgohet ftesa. Refuzimi i saj pastaj shoqërohet me masa tjera, të cilat janë më të agresive, me e quajtë kështu, ose më kufizuese. Ta qartësojmë, këtu s'ka që zgjedh do të përgjigjet për intervistim ose jo. Detyrimisht do të përgjigjen, do të arrestohen. Unë duhet ta them se ftesa është urdhër. Pra ftesa për të paraqit në një institucion që është i ligjshëm dhe brenda Kushtetutës së Republikës Kosovës, pavarësisht se ku ka selin që ja kemi miratu ne vetë, është urdhër i gjykatës. Kushdo që refuzon ose dështon për të përgjigjur ftesës, i kanoset privimi nga liria, edhe heq më larg se këtu dikon nëpër Prishtinë. Deri në ditën kur t'ja përgatisin letrat, t'ja përgatisin vizën dhe t'ja përgatisin në aeroplan qoftë veçantë, qoftë të pasagjerëve që shkojnë në drejtim. A mund të mbahen si dyshuar pastaj këta që po ftohen për intervistim? Shiko, tani duhet të reflektojmë në logjikën e një prokurori. Nga prokurori ka vendosur me i ftu në cilësinë sipas ftesave që i kemi pa në publik, rezulton që kanë cilësinë e personave të dyshuar. Pra persona që pandehen që kanë kryer krime lufte. Se gjithë. Këta që kemi pa tash, në ftesat që kemi pa, po disa që dalën publikisht, rezulton që kanë këtë cilësi. Nuk janë dëshmitarë, janë të dyshuar. Nuk janë dëshmitarë, sepse edhe logjika për ta perceptuar tani se janë ftuar në cilësinë e dëshmitarit, mua më duket si e vënshme kjo logjikë, sepse dëshmitarët kemi pas historik që janë trajtu, janë intervistu, disa janë dërgu në vendet sigurta, kështu me radhë. Këta persona që janë ftu tani e kanë cilësinë e të personit të dyshuar. Domethënë në stadin më minimal është person i dyshuar. Procedura pastaj ka kohë deri në ngritjen e akuzës. Penale parashihet në stade, pra kjo mund të jetë një procedurë paraprake, që akoma një prokuror nuk është i bindur nëse ka provat mjaftueshme për të autorizuar një hetim zyrtar, meqense është dhoma specializuar, meqense ka një emër goxha të madh e prezumohet që ka një përgatitje të juristave që shoqërojnë e këshillojnë mrapa goxha të mirë, i bie që ka një akvendim për fillim të hetime për këta persona pra që janë ftu tani. Janë ftu me masën më të butë, pra letërthirrja ose ftesa. Thirrja është masa më e butë që i drejtohet dikujt, nëse respektohet këta e plotësojnë një prej kushteve për bindjen time më bindse për të thënë gjykatës se nuk ka asnjë arsye të vetme për të shqiptuar një masë, sidomos masa më kufizuese që është masa paraburgimit, për shkak se unë vullnetarisht kam marrë në Hag, e kam ditë për çka dyshohem, pra unë ftohem për krime lufte dhe krimet e luftës dihet që fillon nga një vjet, supozojmë burgime deri në burgim të përjetshëm, pra nuk nesër prokurori e ka më pak argumente për t'u drejtuar në gjyqtarit procedurës paraprake dhe për t'i kërkuar paraburgimin për këta zotërit që i përgjigjen vetë ftesës. Natyrisht se ka baza tjera ligjore për cilat prokurori mund kërkoj, sepse përballë kësaj thotë po, ka ardhur sepse nuk e ka ditë nëse është i akuzuar, po tani e ka kuptuar që akuzohet dhe ka kuptuar që akuzohet për vrasje, për rrëmbim, për kestrajtim, torturë kështu me radhë, dhe mund provoj ta bind gjyqtarin në procedurës paraprake për këtë. Se do të ketë persona të ndaluar, se do të ketë persona të paraburgosur, nuk ka asnjë një dilemë të vetme. Se kush do të jenë ata? Se sa do të arrin këta për ta bind flas mbrojtja, për ta bind gjyqtarin në procedurës paraprake, përkatësisht personin që urdhron masat për sigurimin e pranisë pandehurit, do të varet më vonë nga dyshimi që rëndon mbi ata persona. Unë po ashtu pres që jo ndaj secilit dhe jo për secilin të ketë provat mjaftueshme prokurori për të proceduar me veprime siç është ngritja e akuzës ose masa paraburgimit. Ne kemi prit, besoj që edhe në komunitetin tonë nuk filloi secili ka prit një arrestim spektakular me thes në kokë edhe me i transportu diku tjetër, por rezulton që edhe zhagitja për bindjen time e ka indikacion që provat nuk janë
aq të forta sa prokurorit japin siguri për të proceduar me masat e tilla, sepse ka pas të drejtën. Mund të jetë edhe taktizim? Jo, shiko, tani jo në mënyrë absolute s'mund ta them asnjëherë, nga përvoja ime kurdo që prokurorët janë vënu për të përmbyll një hetim, ka rezultuar se ai nuk është në rregull me provat, sepse as vetë nuk i beson dhe pret akoma për t'i dalë ose negociohet me dëshmitar. Mos harroni se numri i madh i dëshmitarëve mund të kenë qenë duke negociuar me prokurorin deri tani, duke kërku kushte, duke kërku identitet, duke kërku shtetësi tre, e kutadione, dhe kjo mund, sepse vetëm kam pas prapë përsëris nga përvoja ime, kam pas përvojë që janë dëshmitarë cilët janë dislokuar në një vend tjetër, kanë kërku identitet të ri, bëhet kërkesa njëjtë sikurse për azilin, dhe ka procedura që ai person, pra ai dëshmitar mund t'i marrë 6 muaj derisa shteti pranues ta pranon si të potencial rrezik për sigurinë e tij dhe t'i jap statusin e të strehuarit në këtë rast azilit, sepse s'ka formë tjetër, ose të dëshmitarit në interes drejtësisë që i premtohet për sigurinë e tij. Por për ta përmbledh pjesën e parë, ajo që s'm pëlqej fare nga kronika që dëgjum, e që mendoj që është imazhi më i keq i shtetit tonë, është që Kosova është në test. Të ftuarit shkojnë për të përballë në drejtësinë. Pra shteti jonë është në test, është përballë një testi, siç ishin përballë një testi kur na urdhrua, dhe unë e tham publikisht 1000 herë, është urdhruar gjykata speciale ose dhomat e specializuara. Nuk është dëshira askujt, nuk ka qenë dëshira as e liderëve që kanë qeverisë asë kohë, as atyre që kanë suportuar, e as atyre që kanë votuar. Ka qenë një urdhër, sepse është kanos, nëse nuk ndodh kjo, kemi thënë disa herë, gjykata do të formohet njëjë siç ka qenë tribunali i. Dhe ju vrejtjen e keni e thirrjen përfaqësuesit të shoqatave të veteranëve që të mos dorëzohen. Dhe kemi rastin e njërit pra sot që ka thënë zoti Shala nuk do të dorëzohen. Në shekullin 21, në një vend që po aspirojmë për të qenë shtet ligjor, ku mbretëron ligji e jo kanuni edhe teket e individëve, shoqatave ose kushdo që është, kjo thirrje është e dëmshme. Është e dëmshme për ato që kanë bajt kapelen me 3 shkronja në ballë, është e dëmshme për ata që synojnë me jetu këtu edhe me i thonë dikuj se jemi shtet, që ata që besojmë në institucionet e drejtësisë, prapë e them, nuk kemi arsye për ta quajtur gjykatë të padrejtë, sepse gjykata nuk ka gjykuar, nuk ka urdhëruar, nuk ka ndodhur asnjë veprim prej gjykatës. Procesin natë e ditë mund ta trajtojmë si proces urdhër, por ftesën e zotit kryesuesit, më fal, i harrova edhe emrin mbi emrin, fal. Gucati apo po. Ftesa e tij, unë me këtë këndin tem si qytetar, si jurist, kisha ftuar secilin që me mirësjelljen më të madhe ta refuzojnë si një ftesë e cila nuk ju bën nder atyre. Mbase zoti Gucati e ka lehtë me qiu selam atyre që refuzojnë gjykatën, sepse për vetes ka pranuar asnjë ftesë. Po jam i bindur që nëse pranon, ka mu kujtu dhe ka me pyet dëmisht tjere dhe jurista që kam gjonë mu nëse unë nuk e pranoj. Sepse mos pranimi e fundit, mos pranimi i ftesës, siç ndodhi në rastin e fundit në Suarek, në nënkupton që në momentin kur ai person kapet, lirohet vetëm ditën kur mund të ketë një aktgjykim lirues ndaj tij. Deri atë ditë duhet mu përshëndet me kanë një, e kanë njohin, edhe me pa përmes mikrofonit edhe një xhamit blinduar përpara. Zoti Bishi pikërisht ka 2 qëndrime, pra vetë kryeministri ka thënë se nuk duhet tërpruar, ka përdorur këtë epitet Kosovën, duhet dorëzuar, dhe kemi të tillë që janë ftuar dhe që thonë nuk e një gjykatë, nuk do të dorëzohen. Po ato që besniku edhe kleroj më herët lidhur me na kemë dhënë një provim para ndërkombëtarëve se përket ftesave, edhe pe kryeministrit vetë, që ka qenë shembull atëherë kur ftesë është paraqitur ka lëshuar postën e kryeministrit dhe ka shkuar, kem pas deputet, kem pas pozitat ministrave, edhe normal që me këtë kem treguar që ne jemi të gatshëm çdo herë kur t'i përgjigjemi drejtësisë. Në krahasim mos e përmeni Serbinë, kur ata kanë ikë si mit nëpër Amerikën Latine, poshtë lart e më shef nëpër podrume rasti mladisht e tij. Pra, mendoj që edhe kjo nisme tash kësaj gjykate tregon që këtë formë që një formë e kemë përmbush ato kërkesat e mëhershme në bazë ftesës paraqitmi. Kjo mendoj që testin ne kemi dhënë, provim ne kemi dhënë si
pjesëtar të shqiptarë të Kosovës në momentin kur mjeftua për gjykatat më hershme, qoftë Turmikut, Hagës, edhe Teuleksit më vonë, edhe kjo po bjen që është gjykata e 4 që mirët me trajtimin e krimeve të luftës. U fillua me një farforme me zonën operative të Llapit. Ka ndonjë shpjegim pse u fillua me këtë zonë, pra ku keni qenë edhe ju? Po s'podina, çdo herë jam si test, sikur bojnë prova, po dalën publike sikur koincidenca jo. Sikur më vonë, sepse duket që janë 2002 kur ka filluar për Miku kur ka bërë arrestimet e para, kam qenë ndër të parë atëherë. Ne s'kem pas rastin për Hagë asnjëherë, mi po tash nisim me ish komandantin e zonës operative të Llapit, Rustem Mustafën, dhe ai jashtëzakonisht mirë, me deklarata, me mesazhe të mira që në momentet i përmbushët komplet kërkesat çfarë janë bërë sipas ftesës. Ai madje kërkoi kompetenca shtesë për këtë gjykatë, tha të merren edhe me krimin. Edhe më herët deklarimet e më hershme të tij ka qenë jashtëzakonisht i hapur, çdo herë ka qenë për të ligjit zbatohet në Kosovë, jo vetëm për krime lufte, por edhe për krime ekonomike edhe për çështje tjera në Kosovë. Dhe do ta dëmtoj pra luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, kjo është kryepyetja. Kjo është gjykatë. Po. Po mendoj ne kemi lëshuar diçka më herët, e tash s'po shumë me bën një histori të gjatë, pra me shpalljen e pavarësisë dihet tendencat e një grup pe Kalla del Pontes kur në librin e vet përmend trafikim të organeve, mandej tendencën e një grupi të Asambleisë e Rusë, Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës me serbë me tjerë, kur mundun ta votojnë një rezolutë tillë, mandej ka qenë derisa vjen rezoluta e vitit 2011 e Dik Martit, edhe fatkeqësisht nga pashpalljes pavarësisë kemi shumë një moment shumë të rëndësishëm që të bëjmë prokurorin për krime lufte. Kosova, kur ka fituar me shpalljen e pavarësisë, bile atëherë kemi mujtë na bë prokurorin për krime lufte. Këto e kemi lëshuar. Edhe mendoj që kjo është shimi më i madh. Se a do t'i bëj sa ditë për krime lufte, po prokurinë kemi pas. Ma kemi pas, po me pas prokurinë. Dhe kjo filloi vonë. Prokuria speciale ka qenë vazhdimisht prej fillimit. Po ka qenë mandat Turmikut një herë. Po, mandat Teuleksit. Edhe tash sfundi është improvizuar. Mirë, po unë mendoj se me shpalljen e pavarësisë dosh të bëhet sikur që po shtetet e tjera që kanë kaluar në luftë, që bëhet prokuria, gjykata speciale për krime lufte. Edhe ne ti gjykojmë atë raste, mos merret me në bazë një rezolute sikur që tash të Asamblesë Parlamentare, mandej duan hetime preliminare që ka bë prokurori Williamson, edhe në fund ajo të kalon në letër këmbim deri në marrëveshjen ndërkombëtare, deri në miratimin e ligjit. Se do të ketë dëm atë pyetjen e juaj, po mendoj që tash për marr rastin e zonës operative të Llapit, këto më duket sikur 2 herë po gjykohet për rastin e njëjtë, edhe pse në nenin 17 ku përmendet si non bis in idem, do që asnjë nuk gjykohet për rastin e gjykuar, nuk rigjykohet për rastin e gjykuar. Ende nuk e dim vetëm për cilat raste. Mirë po këtë rast për këtë rast po supozoj se për atë është fjala, për arsye se kjo aludon edhe me intervistimin tash të një dëshmitari sërb që realisht për këtë rast është gjykuar grupa e jon, një Stanković, një pilotari, e cili tash në media sërbe vazhdimisht është në intervista, edhe del me kutadione me këtë ato deklarime që janë realisht instrumentuar nga shërbimi i inteligjencës sërbe, bija, po mendoj që ai rast veç është gjykuar. E pilltarit, është ja pilltarit. Zoti Blakaj, shpesh thuhet, pra ka qenë gjykata e Hagës, tribunali i Hagës, Unimiku, Euleksi dhe tash edhe kjo gjykatë për të vënë drejtësinë në vend për krime të supozuara të kryera nga UÇK-ja në këtë rast. Me mënyrën si ka filluar, prisni që të ketë drejtësi? Po kështu më duhet të kthehem pak më mbrapa. Ne në Fondin për Drejtë Humanitare para disa jave kemi publiku një pasqyrë të gjitha gjykimeve për krime lufte
që bëjt në Kosovë nga vitin 99 deri në fillim të vitit 2018, sepse ne i kemi monitoru gjitha këto gjykime, monitorues tonë kanë qenë secilin seancë gjyqësore, prandaj kemi materialet bollshme. Gjetjet tona janë tilla që, për mos më fut shumë detaje, 119 persona kanë qenë të akuzuar për krime lufte gjatë kësaj periudhe. 111 persona... Persona në 49 raste. Të cilës etni për çfarë lloj krimi? Edhe mix. Megjithatë më shumë ka pas shqiptar të akuzuar. Një pjesë prej e tyre kanë ikë nga në vitin 2000 nga burgu i Qarkut, atëherë Mitrovic, kanë qenë serbë dhe 2 shqiptarë kanë qenë gjithashtu të akuzuar për krime ndaj shqiptarëve. Dhe përfundimisht, për mos më u lodh me këto dhëna statistikore, me formë të prerë, pra me një aktgjykim të plotfuqishëm, janë dënuar vetëm 39 persona. Pra është një numër jashtëzakonisht i vogël i personave të dënuar për krime lufte në Kosovë. Po flas vetëm para persona çfarë etnie? Prap edhe këtu janë shumica janë shqiptar. Mirë po nëse shohim edhe kush kanë qenë viktimat, prap bëhet fjalë për shqiptar. Pra askush nuk ka dënuar për vrasjen e një serbit në Kosovë. Sot e kësaj dite, askush nuk është dënuar para për gjykatave vrasjen në Kosovë. E një serbi në Kosovë. Po, para gjykatave në Kosovë. Kjo është, po du më lidh me këtë që premendi zotëri Bishi. Ne, dikun me njëherë pas vitit 2008, çdo vit kemi dalë me rekomandime që të themelohet një prokurori speciale për krime lufte, sepse s'ka pas deri atëherë, kanë qenë prokurori të rregullta, ka pas një prokurori speciale, po jo vetëm për krime lufte, ka qenë për terrorizëm dhe për vepra tjera. Dhe gjithashtu kemi kërku që të krijohet një dhomë speciale e cila do t'i procedonte e lante prokurori speciale për krime lufte. Pra të ketë një profilizim dhe kemi kërku që në këto lante përfshihen prokurorët dhe gjykatës vendor. Shumë herë edhe tani shpesh herë dëgjojmë që kjo ka qenë procedimi i lantëve për krime lufte, ka qenë mandat i rezervuar i misioneve ndërkombëtare i UNMIK-ut, e ULEX-it, diçka që s'është krejtësisht e saktë. Mirë po gjykatës dhe prokurorët vendor, me keqardhje duhet të them, kanë pas një pozitë jashtëzakonisht të mirë që të mbrohen, që të mos marrin pjesë në këto lanë. Mos t'ju him në hak se s'është asnjë këtu, po është goxha saktë se kompetencat për krimet e luftës, këta kanë mund të punojnë bashkarisht, po asnjëherë të pavarur, dashme se kryeprokurori atëli o kon kryeprokuror, domethënë shefi dhe pa urdhër të shefit dhe pa leje të shefit, s'ke mund me inicu asnjë temë as me trajtu. Disa prej këtyre landëve që i përmena në vitin 99 deri, dikun kam ndoshta nëse s'gaboj ka mesi vitin 2000. Jo, s'ka pas fare prokurori speciale, po këto landë për krime lufte janë procedu para paneleve gjyqësore përbërë prej gjykatësve vendor. Një rast më zgarofsha ka ndodhur. Se dia e dini pse po mirë se e dim pse, po vetë një rast është ka ndodhur. Po mirë po. Me gjyqtarë kush i ka trajtuar. Pse është marrë? Sepse aktgjykimet kanë qenë të njanshme edhe ka ardhur një vendim. Nuk është shkruar drejtësi. Është ka reflektuar se është prej diku i ka thonë janë shumë nxehtë këta të lidhur me të kaluamën edhe nuk mund gjykojnë. Nuk bën ndonjë dallim sepse edhe Kroacia në gjykimet e para mas përfundimit të luftës ashtu ka ndodhur. Domethënë është e natyrshme. Mirë po, ka pas një hezitim. Ne kemi evidentuar raste ku gjykatës vendor kanë hezituar më kanë pjesë e këtyre paneleve të hibride që ne i quajmë pra përbërë prej gjykatësve ndërkombëtar dhe vendor dhe nuk kanë pas dëshirë të marrin pjesë. Edhe ata që kanë marrë pjesë kanë qenë krejtësisht jo aktiv, s'kan parashtuar pyetje. Ne kemi rastin pikërisht të Zot Mustafa që gjyqtari me rastin e shpalljes së aktgjykimit ka dalë publikisht dhe ka bërë opinionin e tij kundër, pra ka publikuar votimin e tij që unë kam krejtësisht jo etike në rand parë, jo profesionale. Ligji nuk për gjykatat themelore konsideron procedurë konfidenciale. Në procedurë të ULEX-it në veçanti, ata bojnë opinionën ndarë, kushtetuesja anje këto,
Po ideja është këtu që ne nuk kemi qenë gatshëm dhe nuk është as mu turpnu që s'kemi qenë gatshëm, e as mu habit që s'kemi qenë gatshëm, se dhe sot e kësaj dite, me gjas janë disa gjyqtarë që nuk mund gjykojnë disa qytetarë. A është statusi i para luftes, a është statusi pas luftes, a është gjendja atyre financiare, apo është një rrethon tjetër që ata i bën më të fort në relacion me institucionet e drejtësisë, metet për me pasë të cilin rast veç e veç. Por e vërteta është se nuk gjykohen dhe nuk mund gjykohen. Me bindë bashkësinë ndërkombëtare, ashtu. Ajo është suksesi diplomatik, sa ta kanë arritur me histash krimet e luftës komplet prej kodit penal. Ka improvizue, se asnjëherë s'ka bo dënime. Suksesi tyre, me mashtruhe, s'ka proceduar, sepse e konsideron e ka hesht. Jo për krimet në Kosovë, kryprokuroria e re që ka ardhur vitin e kaluar në fjalimin e saj hyrës si strategji ka pas që të procedoj lanë për krime lufte të kryera ndaj viktimave serbe. Pra, ka që tregon për qëndrimin e Serbisë. Mirë po, ideja është nuk ka pas... Nuk është tregu ndonjë vullnet politik që të themelohet një dhomë vendore specializume, që të profilizohen edhe prokurorët, edhe gjykatës vendorë dhe që të ballafaqohen me këto lëndë. Pra, kjo ka qenë mungesa dhe mendoj që një prej arsyeve sepse kemi tash këtë gjykatë është edhe kjo. Sigurisht ka edhe plot arsye tjera. Do të kthehemi me çështjet e njëjtë, por na duhet të shkojmë në një hapësirë publicitare. Do kthehemi me shumë çështje tjera në pjesën e dytë. Në Rubikon sonte po flasim për fillimin e lëshimit të ftesave për intervistim nga prokuroria speciale për krimet e ndërlidhura me luftën. Zonja Musliu u tha se ka pasur më shumë të dënuar shqiptar për krime që janë kryer gjatë luftës në Kosovë, por po ashtu u tha se për asnjë serb nuk është shqiptuar asnjë dënim deri sot nga gjykatat në Kosovë. Veç para se me kalu të ato që ka i tha Zoti Blaka, i kësha dash vetëm pak me Zotin Berisha. E pash që në shumë pika u dakorduam, deri te pika kur e potencova që është gjykate e pa drejt. Dhe unë në fjallën time nuk kësha dash të keq kuptohem. Kur e thash një gjykate pa drejt, mora një argument dhe disa fakte nga disa gjygje që e mban Kosovë, që i kanë majt njerëzit me 4-5 vjetë mrenda dhe në fund i kanë thonë shkonin shpise e një të pafajshëm. Dhe kësha dash me marrë dhe mendimin tanë, ndoshta masi që të vje radha ose dhe tani drejt për drejt, a e thuni që është e drejt mbahet në burg një person 4-5 vite dhe në fund të shpallet i pafajshëm. Kush e kompenzon damin që ju ka bo ati individin, këtë rast, dhe thjesht si do të kompenzohet ajo humbje 5 vjeqare për familjen e ti, për njerës e ti, për ato personalisht, sepse 5 vite nuk janë pak të mbahet një person mrena pa asnjë fakt, pa asnjë indicje, dhe në fund të thuhet valla shko se je i pafajshëm. Dhe më falë vetëm ta ndërprej, ta përfundoj këtë raundin në pyetjen që ma drejtoi Zoti Kelmendi. Shumë të mira në këto fakte që i tha Zoti Blaka, dhe unë konsideroj që faktet e tilla ne duhet të prezantojmë sa ma shumë në emisionet tilla, e sidomos në një momentum si që është ky kaq i ndihshëm për Kosovën. Ne të dy të pajtum që nuk është një diçka e papritur fillimi i thirrjeve nga gjykata speciale, sepse ka qenë një vendim që është volos në kuvend, fatkeqësisht, dhe jemi këtu ku jemi. Por ajo që sot u prezantu, tha janë 111 gjykime që mbase 111 të akuzuar, për tyne tha janë, shumica për tyne tha janë shqiptar, ndërsa krejt këta janë për krime lufte, gjithmonë ta kemi parasysh. Por dënuar vetëm për krime ndaj shqiptarëve, edhe shqiptarët ndaj shqiptarëve. Dhe tha 39 ta janë të dënuar, dhe këtu janë të gjithë shqiptarë. Dhe kjo shumica. Edhe kjo len për me kuptu diçka. Do thot, a ka pas luft, a ka pas krime, kush ka qenë agresori, kush ka qenë viktima. Sepse tash, pa dasht me amnestu kërkan që ka bo krime, sepse edhe unë konsideroj që se cili që ka bo një krim të caktuar, duhet ta merë dënimin e merituar dhe thjesht duhet ta vuja dënim. Sepse s'ka kërkush të drejt ta privoj askand nga jeta.
Dhe thjesht, unë jam kundër atyne gjykimeve dhe atyne gjykatave që mbajnë në përburgje njerëz pa fakte dhe argumente ju thonë shkoni shpe se jeni të pafajshëm. Kjo një drejtësi, natyrisht që është mirë që dikush edhe lirohet, se s'është të thënë që sa të arrestohet, shpa u të fajtohet. Jo, ne kemi shumice në këtyne rasteve, kemi tilla. Tashtë nuk është shumë që ka ndodhë para 50 vjetë edhe neve s'ko na kujtuhen këto proceset që ka ndodhë në Kosovë. Edhe shqyqyr jemi gjithë pjesës madhore që me na kujtu proceset që kanë kalu në Kosovë. E thatë shumë mirë, asni janë dënu ose thjesht janë gjyku për shqiptarë. Një fakt që nuk po përmendet dhe që është shumë letë ndoshta edhe me verifiku. Nëse shkoni tek përkthys zyrtar që janë në Kosovë, edhe i pyetni, shumica kanë me tregu që kanë përkthy letrat me ruse për krimet supozume, vetëm e vetëm për ta fitu një azil dikun në një vend të Evropës. Unë kam fakte, kur më kanë tregu për këthys, edhe kanë thonë me pa që ka vinë të na letra, me përkthy vetëm me shku ju pranu e drejta e azilit në një shtet Evropës, të me rohësh. Dhe edhe kjo... Kjo mund ndikoj për nes mund edhe të abstrahojmë faktin që me gjithatë ka viktima civile, ka viktima civile me numër shumë të madh që janë shqiptarë, por ka edhe viktima civile sërb, Adriatik, edhe na të kemi etnive tjera. edhe rastin Panda, si quhet rastin Pej. Dhe më thonë, na kemi edhe rastet tilla. Edhe kemi të drejt me dyshu, ndoshta që janë kryer edhe vetë nga serbët. Unë kam të drejt me dyshu, edhe çdo qytetar ka drejt me dyshu. Dhe thjesht, po kjo është një rast, po ne kemi të drejt me dyshu edhe për raste tjera tani. Dhe thjesht... Po se i shtruat disa çështje dhe natyrisht që s'do të kemi edhe shumë kohë të marrim edhe përgjigjet. Në fakt, desha, sepse po tutnat që kemi humbë dyqësh krejt fillin e kësaj çështjes. Gjykata, dhomat e specializume nuk janë kriju tash për shkak se këto gjykimet krejt këto kanë qenë të tilla çfarë kanë qenë kështu me radhë. Themelimi i dhomave të specializume dhe prokurisë të specializuar qëndron me dy kom në raportin e Dikmartit, që pastaj është raporti i Këshillit të Evropës. Pretendimet në këtë raport janë aq serioze sa komuniteti ndërkombëtar nuk ka mujt mi përbi dhe nuk ka mujt më kalu mbi to. Çështje tjetër është që prap institucionet vendore, hetuesia në rand parë nuk ka bërë kur gjë, jo veç kur është publiku raporti i Dikmartit, pra para se të krijohet ajo SITFI që i thojmë Special Investigative Task Force ka speciale hetuese që shëqujt, e Clint Williamsonit, po do shumë ma herët edhe kur është publiku libri i Zonja Scala del Ponte, pra të këtohen ato pretendime edhe nga libri, pastaj edhe nga raporti i Dikmartit, dhe nëse ka prova, nëse ka indicje që ka ndodhur, atëherë të përsekutohen këto krime. Jo, në farë mënyrë të injorohet krejt ai raport. Pra, themelimi i kësaj gjykatës, unë mendoj krykput ka të bëjë me raportin e Dikmartit. Mos pajtem përgjigje, po e nisim me mos pajtimin. Unë nuk pajtohem me zënë Blaka i cili thotë se dhomat e specializuara nuk janë krijues rezultati i këtyre gjykimeve që janë zhvilluar. Unë mendoj që dhomat e specializuara dhe në veçanti selia dhomat e specializuara është pikërisht si rezultati i gjykimeve të cilat janë zhvilluar në Republikën e Kosovës, se për shkak të siç pretendohet intimidimit dëshmitarëve, se kërcimit dëshmitarëve, ndikimin në procesin e të provuarit, mos zbatimin e strekt të masa për sigurimin e pranisë pandehuri, siç janë masat e paraburgimit, arresti shtëpiake kështu me radhë, dhe deri tek procese tjera që ka qenë kërcënim, kanosje, vrasje, madje ka pas pretendime për dëshmitarë caktuar kështu me radhë. Pra, selia, dhomat e specializuara dhe natyra për bindjen time vinë si rezultat i këtij procesi që dikush nga larg e ka pa që Kosova nuk është e gatshme dhe nuk është në gjendje për të mbajtur paraburgimin si paraburgim, arrestin shtëpiak si arrest shtëpiak, dëshmitarin të mbrojtur nga dëshmia me bindjet dhe njerinë e tij më të mirë, i pa ndikuar, i pa kërcënuar, i pa korruptuar kështu me radhë, e kemi këtë selik të kësaj gjykate që unë një prej atyre akterëve që i
në emër të Republikës Kosovës kemi shku me negociu për selim e dhoma specializuara, pra për strehimin me qujtë kështu të qytetarëve tanë që do i përgjigjen kësaj ftese. Për të përgjigjë, proceset cilat ka kalu Kosova është një prej vendeve që unë kam qujtë disa herë është eksperimental, eksperimentohet me drejta dhe lirit e njeriut. Nuk eksperimentohet vetëm prej gjykatave, edhe pse gjykata është dashur të jetë institucioni ku mbrohet nga eksperimentet dikush, nuk është eksperimentu vetëm me gjykatat vendore, është eksperimentu me gjyqtarët e UNMIK-ut, është eksperimentu me gjyqtarët e ULEX-it, është fakt se proceset kanë stërgjatë, ka procesi Limaj ka qenë 7 vite, një padrejtësi që nuk e nje asnjë legjislacion normal i një shteti demokratik. Por, sërish nuk mund t'i atribojmë dhoma specializuara. Këtu është ajo çfarë unë parashtroj. Nuk mund t'i atribuohet dhoma specializuara sepse dhomat e specializuara nuk kanë filluar mandatin e saj madje as me masa kufizuese në këtë rast. Duhet prit për të ardhur te rezultat për të parë nëse ata do të mbajnë dikën në masën e paraburgimit edhe pse kanë kufizuar kohën ligjërisht se sa mund ta mbajnë. Do të eksperimentet për ata do t'i nënshtrohen procedurës tonë, praktikisht 2 vjet është maksimumi i një hetimi që ata mund të zhvillojnë dhe nuk do zhvillojnë, është 12 muaj në rastet jashtëzakonshme për gjyqtari procedurës paraprake që mund të zgjas. Dhe masat si masa ose procesi e drejta për një gjykim drejt dhe në kohë të arsyeshme nuk ke zbuloj ujtë e nxehtë nëse them që njihet që janë 100 vjet. Por në Kosovë nuk besoj unë që i bëjmë derë këtij vendi dhe po du ta përsëris dhe të përqoj apel përderisa më dëgjohet zëri im dhe të kushdo që më dëgjohet që ne duhet ta kalojmë këtë test, ne duhet të bindemi që këtu nuk humb, ushtria shqiptare nuk do të njolloset, jam i bindur, dhe lufta ushtrisë shqiptare nuk do të njolloset nga veprimet e individëve do të gjykohen. Siç e tha deputetja, kushdo që ka kryer krem mos të ka frikën për le del edhe të ballafaqohet, nëse ka qenë trem ditën kur ka ky krem, le të jetë trem tash ditën për mu gjyku për krem. Nuk ja vlen. E supozuar. Jo, po them, nëse provohet gjithmonë sepse këta jo vetëm ne që i prezumojnë pafajshëm si jurista, por ligji deri në atë instancën kur ankesën shkallën 3 ndohet specializuara. Ne duhet mësohemi se tani nuk ja vlen për të diskutuar pse është kriju, si është kriju, kush është fajtori, kush është sponsori, kush është ai që ka ndihmuar. Tani duhet, besoj unë, dhe ftesa do duhet shkojnë të 3 zëtë e shtëpisë me kushtetut që janë presidenti, kryeparlamentari dhe kryeministri, që ta menaxhojnë këtë situatë, nëse dojnë vërtet ju ndihmojnë bashkëluftëtarëve të vetë, ftesat e tilla siç është nga shoqata dhe kushdo tjetër dhe çdo veprim ata duhet t'i inkurajojnë, duhet t'i sigurojnë qytetarët e Republikës Kosovës se megjithatë i kemi premtuar, kemi një ligj që do të merret me shpenzimet e tyre, mendoj që do të arrihet sigurohet edhe një mbrojtje, do të arrihet sigurohet edhe një trajtim i familjeve sepse do të torturohen. Unë kam hallin më shumë se do të torturohen familjarët e personave të dyshuar se sa vetë personat e dyshuar, sepse fundja me utu nuk është nej, po ku do të vendosen, si do të marrin viza, çdo herë për aplikim për vizën, kush do t'i garantoj, kush do t'ju përkthej, janë një varg çështje që kanë mu ballafaqu me këtë dhe kushtet relativisht paraburgimit rezulton që janë goxha më strikte, nuk janë kushtet tonat për cilat u krijun këto dhoma. Për ta përmbledhur këtë pjesë, pra dhomat e specializuara është faji jonë mbase si shoqëri që në tani nuk ka pas një reagim në kohën e duhur për t'i kriju, por në mënyrën se si jemi shtet, jemi veç 10 vjet, nuk na kanë lënë tjerë me i bo ato që duhet ose si ju dinamikën tash, pra do të ketë ftesa për intervistime, apo mund të ketë edhe akt akuza drejt për drejta? Jo, akt akuz drejt për drejta do të ishte një shkelje flagrante e drejtave të atyre që procedohen penalisht para dhomave specializuara. Pra, ta akuzosh dikant, sepse akuza në disa stade të dyshimit, dyshimi arsyeshëm i bazuar deri te mirë bazuar dhe për te atij dyshimi, në dyshim të arsyeshëm kanë pas me ditën kur ka dalë raporti i dikmartit. Dyshimi bazuar është kriju me provat e mbledhura me dëshmitarët, me provat materiale kështu me radhë. Duhet i jepet shansa, është e drejta, audiatur et altera parte, se thotë duhet me ndëgju dhe palën tjetër para se mja quni akuzë për krime lufte. Pra gjykata ka përbërgjë edhe ligjërisht është e obliguar, me gjitha traktatet e konventat,
për t'i ndëgju këta njerëz. Dhe a mund të pritet që gjithë ata që janë përmendur në raportin e Dikmartit ftohen për intervistim? Unë mendoj që nëse ata nuk ftohen në raportin, kushdo që nuk ftohet dhe është i përmendur në raportin e Dikmartit, nënkupton që nuk është gjetë as edhe një provë vetme, asnjë, zero, përveç raporti ti, i cila nuk është provë. Pra raporti Dikmartit nuk është provë, nuk mund të merret si provë, sepse është shkruar nga një politikan që ka jetu kilometra larg Republikës Kosovës, mund t'jetë i sponsoruar, mund t'jetë i paguar, mund t'jetë edhe të thonë vërtetën krejt. Por nuk mund të përdoret si provë. Nëse është gjinë, qoftë edhe një provë vetme, në mbështetjet e pretendimeve. Nuk i kualifikon vetëm përmendja raportin e Dikmartit ata emra për t'u thirrë për t'u intervistuar. Asnjëherë kushdo jurist, kushdo prokuror që merr guximin profesional për ta ftuar dikën cilësi të dyshuarit për diçka që ka shkruar një kongresist ose një kurdo, jo vetëm ky në Këshillin e Evropës, po tjerë në Amerikë, supozojmë. Edhe Trumpi, edhe Zoti, nuk Zoti, figurativisht po them, nuk justifikon juridikisht. Juridikisht duhet ekzistojnë spaku një provë. Një provë e cila mbështetet qoftë në dëshmitar gjallës e të vdekur, por që justifikon për me ftu dikon sepse të ftuar janë në këtë cilësi, mos harroni. Ftesën tani s'po i bëjmë kështu rishfaqje, ftuar në këtë cilësi është barë qysh në momentin kur e pranon njëri ftesën është barë psiqike për atë, është barë e rëndë për familjen e tij, është barë që para vetes 24 orë pikpyetje dalin goxha shumë. A do të kthehesh, nëse kthehesh me çka si do të kthehesh, farmase e kështu me radhë. Desha vetëm pak të lidhem me zotri Berisha, e the her pas here që Kosova është një test dhe apelove që deklaratat ose thirrjet e tilla për mos bashkëpunuar në janë duhet dorëzohen. Jo, unë mendoj që Kosova duhet ta vazhdoj traditën që e ka filluar shumë mirë. Ju e dini shumë mirë, na kemi pas një kryeministër që është thirrë në Hagë, ka dorëzuar detyrën vullnetarisht të shkosh paraqit. E kemi një ambasador Suleiman Selimi i ka pas gjitha predispozita, gjitha kushtet, gjitha anë teknike për mos m'ju përgjigje dhe me shku dikun me ik prej drejtësisë, po e kalon detyrën edhe në mënyrë vullnetare u është paraqitur dhe sot është duke vujt burgun, pavarësisht thash edhe më herët gjykimit të tina që unë mendoj që është i padrejt, kam drejt me tani prapë prezumot i pafajshëm sepse procedura është anuluar kundër tij. Unë mendoj që Kosova duhet me vazhdu traditën që e ka fillu shumë barë. Dhe testin, po besoj tash jemi ka përfundimi testit, sepse marë ka fillu Kosova me përgjigje. Gjykatja nesën tash, për këtë entitet juridik. Po flasim për krime luftës, për krimet e luftës, për hetime, do thot, ose thjesht akta akuzat që kanë qenë për krime lufte deri tash. Dhe pavarësisht se ku zhvillohen ato, a zhvillohen Kosovë, a zhvillohen Holand, apo në cilin do shtet, unë mendoj që këta njerëz të cilët ftohen duhet dinitetshëm të përgjigjen asaj ftese, pavarësisht padrejtësive që është duke ju bën, sepse ju bjen hise dhe barë gjithmonë të njëjtit njerëz me pagu fakturën dhe thash, kemi shumë raste që ata në kanë se kush do të ftohet. Të paktën për emnat të cilët janë, sepse kemi Remin e kemi edhe Samiun, dy emnat që janë trajtu për çështje të tilla dhe në këtë rast ndoshta kisha guxuar me shku pak me një farë lloj anekdote, kishte një plak, tha kur vike prej pune dhe pyet ke kush e ka bë këtë sherr, tha thoshin Nusja, kush e ka bë këto Nusja, kush e ka bë Nusja dhe në fund plaku i thirrri tha, hajde ulu këtu se ti e meriton një dhuratë se veç ti po punojsh në këtë shtëpi. Do thot edhe në këtë rast, ju bjen hise njerëzve të njëjtë me u sfidu shumë fish. Me apo pa të drejt mbetet shifet në rastin e fjalë, po deri me tani janë sfidu pa drejtësisht. Sepse nuk guxojmë të mendojmë që po ndodh vetëm tani. E kena kryetarin Lushtakut që 5-6 herë ka kaluar në për procese të tilla. Nuk është e dytë rast se e majti 4 vjet e gjysmë në burg, u liru i pafajshëm dhe tash i ka ardhur ftesa prapë. Po unë e thash edhe më herët, duke i njoft mirë karakteret e tyne, unë po shpresoj shumë që nuk ka me pas dilema për të përgjigjur vullnetarisht dhe thjesht edhe një herë për ta qitë Kosovën faqe bardhë. Sepse, po e thamë vetëm edhe një rast, në momentin kur po ka deklarata që po thojnë, po njolloset UÇK-ja, e thamë edhe tani në studio, po thojmë që nuk do të njolloset UÇK-ja. Nëse këta dënohen, nuk njolloset UÇK-ja dhe Kosova, po individi. Dhe në rastin tjetër, automatikisht po thojmë, nëse ky individ nuk i përgjigjet gjykatës, ku do qoftë ajo,
do thot, nuk po njolloset më individi, ose nuk po dëmtohet individi për mos përgjigje, po dëmtohet Kosova. Dhe deshte nuk deshte, këto dyja janë të lidhura në mes vete, sepse UÇK-ja nuk është abstrakt, nuk është konkret, është abstrakt, është emër. UÇK-ja u përbon nga këta njerëz. UÇK-ja është përbon nga një pjesë e këtyre njerëzve, ma lehen të lutem vetëm një fjali. UÇK-ja në rastin konkret si ushtri nuk është para një gjykate. Individ të caktuar janë ftu me dyshime akoma, pra vetëm me dyshime, por një pjesë mund tjetë komplet ndryshe që kur të vinë ata të buzësesh dhe thonë s'kesh pas kur gjo, kish qenë një keq kuptim ose një ngatrem ose ku ta dione. Ndërsa sa i përket testit që thashun që është Kosova si shtet, sepse Kosova për herë të parë është urdhru dhe ka pranu dhënshëm për të kontraktu kompetenca të një mishë i tegër, në thonjë apo e fus, dhe për dalja shtetit vetë. Këta individ të caktuar e përbejnë mënyrën se si do të qasim ne. Shiko, rebelimi i tyre veç ja vështirëson pozitën atyre. Dhe kushdo që i këshillon ndryshe, veç që është armik i tyre procedural, kështu se jo armik personal. Dhe rebelimi i tyre e sjell një marrë që justifikon dhe thonë ja pse e shihni që kemi pas drejt, pse është dashur të krijohet një seli jashtë, e shihni pse kemi pas drejt që duhet dhoma specializuara. Pra, lufta ushtrisë shërimtare, për cilën si luftë, si e keqe që na është imponu, sepse nuk ka qenë zgjedhja jona, s'kem shkuar me darë me luftu, s'kemi shkuar në Serbi me luftu, kemi luftu në shtëpia tona. Pra, si e keqe që na është imponu, nuk mund të gjykohet nga asnjë gjykatë. Individët e caktuar do të gjykohen, duhet gjykohen, dhe mendoj se veç përfitohet nga kjo. Unë nuk thjesht, unë paraprakisht bona thirrje që këta dinitetshëm do të më shku. Kemi filluar marrë dhe duhet ta vazhdojmë këtë rrugë. Ta përfundojmë. Definitivisht. Mirë po, në një rast po thojmë individi dhe në rastin tjetër Kosova, këtu është ajo... Unë prapë mendoj që individi, më falë lutem se prapë mendoj që individi është, Kosova është ajo që duhet ta jap testin tash. Kështu ka filluar UÇK-ja të paraqitet ditë e para që shpall u etiketuar si organizatë terroriste dhe apo ushtria shërimtare e Kosovës apo si forcë shërimtare. Ashtu edhe këto. Ky proces u nis keq. U nis me një pretendim të keq të dikmartit, po edhe libit bardh serbe, kartat e Pontes e tentativës atyre asambleistëve të asamblesë parlamentare ruse serbe e tjerëve, por që në fund unë apeloj prapë të bashkëqytetarët e mi që t'i përmbahemi për kësaj, përkundër se kjo është një drejtësi selektive në atakon vetëm pjesëtarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës, jo edhe agresorët serb, këto që kanë kryer krime të mëdha ndaj popullatës shqiptare, civile, jo vetëm UÇK-s, po edhe ndaj civilëve, fëmijëve krejt, edhe mendoj që na duhet edhe kësaj herë ta japim testin edhe përfundimisht ta tregojmë që kemi pas drejt këtë luftë edhe realisht nuk kemi kryer krime. Për mos më pajtu me beznikun dhe ganin dhe i dikun, në fakt ta janë ftu në cilësin individuale. Pra, si individ, jo si përfaqësues, çfarë do, jo si përfaqësues të institucionit, tas në institucionit tash. Edhe nëse, sigurisht që gjithë dakordohemi që do jetë mirë që të shkojnë vullnetarisht të kështu me radhë, mirë po, edhe nëse nuk dorëzohen, kjo nuk do e njollos Kosovën në asnjë mënyrë, përveç që policia e Kosovës prap duhet t'i arrestoj dhe t'i ekstradoj. Kështu që nuk mendoj që do të njolloset Kosova nëse dikush refuzon që... Kjo është kuadër edhe sistemit juridik Kosovës, domethënë kallëzimi prej gjykatës themelore të apelit, gjykatës supreme, gjykatës kushtetuese, po edhe odhës personit. Një formë do të interferoj me sistemin legislativ. Thonë ka vetë. Po. Është shtet. Po. Themelorën e ka vetë, apelin e ka vetë, supremen e ka vetë, kushtetuesin e ka vetë, ombudspersonin e ka vetë, me nënshkrimin tonë. Po. Ju falenderoj shumë për kontributin për këtë emision sonte. Kaq kishim kontest pëse. Faleminderit.
Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Bini, Kava, Interex dhe Vala.